Rreth 200.000 votues sfiduan pandeminë e koronavirusit për të paraqitur në qendrat e votimit për zgjedhjet paraprake në Kentucky më 23 qershor. Por u hodhën gjithashtu mbi gjysmë milioni vota nëpërmjet postës, duke bërë që rezultatet përfundimtare të mos dihen edhe për të paktën një javë pas zgjedhjeve, dhe duke lënë kështu pezull emërimin për kandidatin demokrat për në Senatin Amerikan. Vonesa të tilla në numërimin e fletëvotimeve të dërguara me postë kanë shqetësuar ekspertët e ligjit zgjedhor. Profesori juridikut në Universitetin e New Yorkut, Richard Pildis, thot se votimi fizikisht është i nevojshëm për zgjedhjet presidenciale të nëntorit. One of the biggest risks we face this election of Një nga rreziqet më të mëdha me të cilat përballemi në këto zgjedhje janë mosmarrveshje të mëdha nëse zgjedhjet ishin të lishme ose nëse ishin manipuluar apo vjedhur. Është e lidhur me faktin se shumica e shteteve duhet të numërojnë qindra mijëra fletëvotime pas natës së zgjedhjeve. Në një proces që mund të vazhdojë për një javë, mund të zgjasë për 10 ditë dhe që mund të zgjasë edhe më shumë. Për të minimizuar rrezikun, dita e zgjedhjeve do të shndërrohet në një javë zgjedhjesh ose në disa javë. Profesor Pildis sugjeron që shtetet të modifikojnë afatet dhe rregullat për të lejuar kohë të mjaftueshme para ditës së zgjedhjeve për të përpunuar fletëvotimet që vijnë me postë. Election officials are going to have Zyrtarët e zgjedhjeve do të kenë qindra mijëra fletëvotimi mbase miliona në disa shtete që ata nuk mund t'i numërojnë derisa pasi të ketë mbaruar nata e zgjedhjeve. Election night has ended. Presidenti Trump vazhdimisht ka dekurajuar përpjekjet për t'i detyruar votuesit që shqetësohen për koronavirusin që ta aplikojnë për fletëvotime në mungesë, të cilat mundsojnë votimin nëpërmjet postës. Dhe ka prova të jashtëzakonshme manipulimi sa herë që ekzistojnë vota nëpërmjet postës. Republicans say they're afraid of Republikanët thonë se kanë frikë nga manipulimi i fletëvotimeve me postë, por duket se ka shumë pak prova me vlerë se kjo ka përbërë një problem aty ku ka ndodhur. Megjithëse Kentucky zvogloi numrin e vendvotimeve nga rreth 3700 në 200, frika për radhë të gjata njerëzish që do të dilnin për të votuar fizikisht nuk u materializua. The United States has conducted elections has Shtetet e Bashkuara kanë zhvilluar gjithmonë zgjedhjet, pavarësisht rrethanave dhe ngjarjeve. Është një nga të vetmet demokraci që zhvilloi zgjedhjen në mes të një lufte civile, gjatë luftës së dytë botërore. Ndryshe nga Britania e Madhe, ne zhvilluam zgjedhjet tona të planifikuara rregullisht, dhe siç e dini, po shkojmë drejt zgjedhjeve në mes të kësaj pandemie. Dita e zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara është 3 nëntori.